të angazhohemi në atyre vlerave për cilat ngrihemi së bashkë, vlerat e lirisë, pavarësisë dhe ekzistencës bazuar në rendin ndërkombëtar jemi me Ukrainën, sepse ne vetë kishim nevojë për dorë ndihmë dhe tashmë duam të japim ne atë. Faleminderit shumë. Postoji predlog deklaracija za koja poslednata informacija je da je sasvim usaglašena među svih učesnici, sa koja ja reafirmiram našu podršku još jednom za Ukrajinu. Praktično kažemo da je ovo što je